Fëmiu si fëmi, në ditën e Kiametit, e ka për babën për fyti, i bën davë, e ankan të Allahu, o Zoti jam. Pse kë nuk ma mësej dinën? Pse kë veç për vetë jo fale mu së më kam mësu? Fëmijët do të me eduku, do të me gjithku me marrë me fëmijë. Janë emanet për i Zotit. Dhe këtë emanet, po se qove në vend, dije se nuk ke asë një hap me leviz në ditë Kiametit pa dhanë gjevap për këtë emanet. Pse nuk e kryve? Ati vlau, ati zotnije, që a qëtë Zotin një grua, që kjo plotësisht ja beson fëmijët e vetë, se të një dhe cajna janë, po kjo është i qetë, atë kuptim nuk e ka gajle, nuk e ka dert, që atë mundet minimu, i ndihmon, po dhe heq përse ndihmoft, i mjaftan e zoja. Nëse qasa zoje e ka kë fat, le ta din që Zoti i ka ndihmu, e ka ndëru, e ka begatu me mirësit më dha, e le tjetëra falenderus. Po që se nuk është ati niveli, por është më pak, le të ndihmon vetë, fëmijët do të me eduku. Do të me gjithku me marrë me fëmijë. Janë emanet për i Zotit, emanet për Allahut. Allahut ta ka falë, me të gëzu, me të ndëru, me të ndihmu, punë të dynjas me të lehtësu, e tjere. Ama ta kalon edhe emanet. Emanet në kuptimin e plot fjales emanet. Tamam? Dhe këtë emanet, po se qove në vend, dije se nuk ke asë një hap me leviz në ditë Kiametit pa dhanë gjevap për këtë emanet, pse nuk e kryve. Dhe jo të mkaq, por edhe fëmiu si fëmi, në ditën e Kiametit, e ka për babën për fyti, i bën davë, e ankan të Allahu, o Zoti jam, pse kë nuk ma mësej dinën? Pse kë veç për vetë jo fale mu së më kam mësu? Pse së më qërtoj, pse së më bërtiti? Pse më qërtoj më bërtiti për dënja? Pasa prindi e i zelen fëmiun, ndoshta edhe përdor dhunë, përdor do një mas qërtus ku ta dione, pse se ke marrë 5, pse morë 4, pse dojle i 2, pse dojle i 3, e tjere, që në punë të dënjas. Në regull është ajo, por mësë bë ekstrem atë, ndërsa për punë të fesë, kur një herë, një fjali, një ligjerat, një nej, një mezhles, një ders, një këshill, nuk ja fëmijët vetë. Ai fëmi nuk e ka gajle një herë, por kur deset del para Zotit, ato Zoti jam, e qëfar babë kanë kë? Që në gjehnem babën vën meje. La ilaha illallah. Do të me eduku fëmijët.